Kthimi i migrantëve në vendlindje, kryesisht nga Greqia dhe Italia, vijon të shoqërohet me probleme sa i përket integrimit të fëmijëve në sistemin arsimor dhe në gjuhën shqipe. Edhe pse vështirësitë për shkak të gjuhës janë të shumta, drejtoria arsimore dhe drejtoritë e shkollave po punojnë me programe të veçanta në të gjitha klasat me nxënës të kthyer nga emigracioni. Në rrethin e Sarandës, 10 nxënës fëmijë emigrantësh i nënshtrohen kurseve specifike jashtë procesit mësimor për të përvetësuar gjuhën shqipe. Po fillimi ka qenë shumë i vështirë, pasi disa prej tyre, të pak në numër, por disa prej tyre ama nuk dinin fare as të lexonin, madje as të flisnin në shqip. Kishin vështirësi shumë të mëdha. Kishte fëmijë të tjerë pastaj që u përshtatën shumë shpejt, pasi lexonin rrjeshëm, me pak gabime drejt shkrimore në të shkruar. Me kalimin e kohës, punuam fillimisht me drejt shqiptimin, pastaj në drejt shkrim. Është ajo e të huaj që futet gjithmonë në klasë, edhe një nxënës sikur të vi nga fshati do ta shkoj me syrin e të huaj, pa lënë një nxënës nga emigracioni. Kështu që është e vështirë të përshtaten fillimisht. Po me kalimin e kohës futen në shoqëri, përshtaten, ambientohen. Unë punoj 2 orë në javë me fëmijët. Ky fenomen është hasur edhe në përshkollat e qytetit të Delvinës apo fshatrave të tjera të komunave. Edhe në Gjirokastër është vërejtur një fenomen i tillë, por është preferuar të zgjidhet me forma private mësimi i gjuhës shqipe.